Jeta u kelës e cila uvra mizërisht nga burri sa javën e shkuar në pej. Gjithë shka mbi zhvillim të reja të kësaj ngjarje të rënd, do të diskutojmë me Femije Gashin, avokate familjes, gjithashtu Rita Jakupin, gazetare nga arbresh.info. Rita, përshëndetje. Përshëndetje juve, faleminderit për ftesën. Përshëndetje zonja Jakupi gjithashtu. Përshëndetje zonja Gashi. Faleminderit, përshëndetje për juve. Më dëgjoni? Po. Edhe po. Në regull, regjia, nëse mund ta kemi edhe zërin e zonjës Femije Gashin studio, pasi që aktualisht për dëgjojmë vetëm Rita. Rita, po e fillojmë bisedën me ju. Cilat janë detajet e fundit nga ky rast? Ne nga burimet tona brenda hetuesis, kemi marrë informacion se në momentin e vrasjes tragjike të Gjuljeta Ukelës nga bashkëshorti saj Edmond Lajqi, nuk kanë qenë prezent fëmijët e tyre në dhomën e krimit. Pra, dy nga fëmijët, djali dhe vajza e Gjuljetës kanë qenë në shtëpi mirë, po vajza tjetër ka qenë në dyqan. Pra, vajza e madhe, 16 vjeçare, Paulina, ka qenë në gjumë. Vajza tjetër, 8 vjeçare, ka qenë në dyqan, ndërsa djali i tyre, 5 vjeçar, ka qenë duke shikuar televizor në dhomën tjetër. Në fakt, përshëndetje edhe nga unë Rita, si dhe për zonjën femije, gjithashtu përshëndetjet e mia, por dua që fillimisht ta pyes Rita nëse vajza e madhe në këtë rast 16 vjeçaria është intervistuar nga organet? Po, avokatja Femije Gashi Bytyçi në lidhje me këtë nuk është që ka dhënë detaje më shumë, mirë po është intervistuar. Avokatja na ka treguar se me autorizim të prokurorit ka qenë prezant qendra për punë sociale, psikologu si dhe psikiatri. Atëra, më lejoni që t'ja kaloj linjen tani edhe zonjës avokatës nderuar, zonjës Femije Gashi, ku për të cilën ky rast bëhet edhe më i vështirë për faktin që të ndjerën Gjuljetën nga ajo që ka keni deklaruar të paktën zonja Gashi, duket se keni pasur edhe familjare. Faleminderit shumë që jeni në Kosova Today sot. Regjia? Zonja Gashi? Po dëgjohemi? Po, mira, po se, kisha përshtypjen që nuk më dëgjuat. Prej një restoranit gjelar, me që se isha në vizit në para burgim, po u lida prej këtu, për që se vjeti është më mirë. Unë Gjuljetën e kemi miket familjes, me që se mbesa ime është e martuar në shtëpi, për djalin e agjës Gjuljetës, edhe kam qenë edhe ngushëllime të premten, dhe më thanë i kam taku nonën motra gjithë tjertë, edhe një kësisht kam marë autorizimin nga familja Ukella që ti përfaqësoj këtë çështje penale shumë të rëndë. Ashtu që me datën 22, dhe më thanë par dje, është intervistun ku kam qenë unë e prezent, me autorizim të prokurorit nga njësia atu se gjithësisht sektori i vrasjeve në pej, është intervistu vajza e të ndjerës Gjuljeta, Paulina Lajqi, e cila është mes moshës 16 dhe 17 vjeqe, e cila ka dhonë mjaft detaje, dhe më thanë birethona në cilat kanë pas raportet të dy bashkëshortet, mendoj, para okti tragjik, edhe momentin si e ka përjatu, si e ka po nonën të mbuluar me gjak, që natyrisht ishte një ndjenjë shumë e rëndë, ma dje mu më kanë diku, nështë pëse jam nonë, pëse jam bashkëshortet, pëse jam gjyshe, mund të them që së komujtë edhe më rabitu shpirtresht gjithë ditem, ma ndej është marrë në pytje dhe vlau i të ndjerës Gjuljeta Dardan Ukella, i cili ka të reguar për raportet qëfar ka qenë ndërmjet bashkëshor dhe më parë, kam betë në proces që dhe dëgjot edhe motra, e cila tani një dy fëmijë të vegjër rinë të tezja, përshkak se ka një lidhëmëri shumë të madhe, mirë po atë ditë, aje nuk ka qenë në gjendje psikologjike, dhe më thonë të japë deklaratën, sepse ende ishte pa u bërë një javë dhe ishin shumë të shokuar të jetë. Kështu që përveç kësaj, me datë 22, jëm taku ashtu si shkurtimisht me qenë se prokuroria qështjes zonja Disha Haxhosa ishte duke shku në gjykim. Ajo kreqë kam njëftoj, më tregoj që vetë prokuroria dhe me thonën ka bërë një kërkes për t'jo bërë egzaminimi psikiatrik Edmond Lajqit.
për publikun, nuk do të thotë që nëse bëhet ekzaminimi psikiatrik, automatikisht nuk kuptohet se ka ndonjë devijim apo provohet që të iket përgjegjësisë penale, për shkak se, do me thonë, në instituti psikiatrisë forenzike, sigurisht e jep edhe llogarishmërinë edhe rrethona çfarë ka ndodhur. Të shohim tash në të ardhmen. Rita. Po. Falem pra për deklaratën të cilën e ka dhënë një prej familjarëve, por a keni pasur mundësi të kuptojnë nëse familjet kanë shtru kontakt, kanë pas kontakt në lidhje me këtë ngjarje, dy familjet në këtë rast? Nuk është që kam informacione tjera, ato informacione që i pa ata vetë sa i dhash, kështu që deri tash nuk është që kam me dije diçka tjetër. Më lejoni edhe njëherë të kthehem tek zonja fëmije Gashi, me qenë se tashmë edhe keni qenë prezente aty kur është intervistuar vajza e madhe. Fillimisht si është gjendja emocionale gjithë fëmijëve, zonja Gashi, duke ditur që kam pasur... Dy fëmijët e vegjël, të cilët janë 8 vjet vajza, edhe djali 5 vjet, ata nuk i kom taku, ishin të tezja vetë, edhe kur kam qenë ngushtime nuk i kom taku, mirë po vajza e madhe, Paulina, dhe me thonë për moshën që i ka, edhe ushtë intervistur në prezencë të punonësit të qendrës për punë sociale, në prezencë të psikologët, të gjitha organët kompetente të cilat duhet tjenë kur të mirën pytje një fëmi, ajo ka qenë shumë e qartë, shumë e vendosën, shumë e përmbajtën, natyrisht te jetë e lënduar, dhe me thonë, në atë gjuën e quë e trupje që quë, dhe me thonë, përshkak se tash ajo si fëmiju ma i madhë, natyrisht për njerë ka me panonën, mandej ju vdish edhe gjyshja, kështë që një farmyri ka me të borë dhe për kujdesja ndaj fëmit, edhe pse familja Okela, familja Gjuljetës, të gjithë jënë gjendjet ka dishmëris prej nanës, vlaut, motrat, kunatës, a gjallar gjithë, dhe me thonë, edhe e kam përkra, edhe para se me do drosti, edhe tani më jenë gjithë të gatshëm që të përkrojnë, po problemi e që fëmijëve çfarë do përkrojnë që t'ju jepet, në nuk ju bëhet askush. Ku gjenden ata aktualisht? Kush për kujdeset? Ata momentalisht, vajza më dhe Paulina është te Doja, te Dardoni, te Gjyshja, ndërsa vajza dytë edhe djali i vogël, 5 vjet, momentalisht jenë te Tezja, se si duke të ka në datë lidhëmërinë edhe me tezën edhe me fmi, edhe tash, do me thonë, pa ta janë, tu i se vazhdimisht rrinë bashkë edhe tezja, do me thonë, me dojën, me gjyshen, me kretë, është shumë e pikë, do me thonë, është shumë e dhemshme edhe fokti se Gjuljeta e ka edhe nanën edhe imagino tash për atë nanë që farë dhembje përveç që e ka hu bije në soj, që farë dhembje të i shefa ta fmi tash pa për kujdesje prindrore, mirë po fatin patkeci është. Keni kontaktuar me nënën e Gjuljetës? Po, kam qenë të premten, për arsye se kam qenë në ngushtime, do me thonë, si antare familjes, edhe ki drejtim, ajo natyrisht shumë rënde ka, përshkak se ajo Gjuljeta kështë qenë shtunën, gjithë do vikend kështë qenë të nana të vlau, kështë nejtë edhe për njerë ka humbë vojzen, shumë tragedie ma dhe veçanërisht për to, për arsye se tash aje ka dhe dhembjen e vajzës edhe dhembjen e tre fëmijëve, për arsye se Gjuljeta ka qenë fëmiu i parë i saj, sepse kanë qenë tri vajza dhe vllau Dardoni, po fatin fatkeqësi është që familja Okela janë krejt nga dishmëri, të gjithë të, do me thonë, përfshi edhe agjallarët e Gjuljetës, edhe hallat edhe qikat e agjës edhe djemët e agjës edhe krejt që të bënë çdo gjë për ata fëmijë, po problemi është që ajo si herë më i kanë bërë sytë dhe nuk thejet. Veç nënës, ata fëmijë humbën edhe gjyshën këto ditë. Kur pritet kthehen ata në shtëpi apo do të merren nga një qendër për punë sociale? Si do të shkojë procedura? Ata e kanë banesën edhe nga biseda që kam bisedu me Paulinën, si me madhja që është, e kanë edhe agjën e tyre gëzimin, i cili jeton në Gjermani edhe një hall në Amerikë. Natyrisht fëmijët për të kthyer në vendin e krimit ku të kanë ndodhur, besoj që është tepër tragjike, po besoj që moralisht edhe kanë të drejtë ata fëmijë që t'ju bëhet një zgjidhje edhe banimit, edhe besoj që në këtë rast edhe komuna PS me institucionet e saj do të merë ndonjë përgjegjësi të veçantë
për të përkujdesur për vendbanimin aty në fëmijëve, për arsye se aty ku ka ndodhur vrasja, aty ku e kanë por nonën e gjakosur, vajza e madhe dhe vajza e dytë, është tepër në ndim psikologjik e shpirtëror nëse kthehen ato. Kështu që besoj në këtë drejtim jetën në përgjithësi të komunës së Pejës që të mendojnë për ata fëmijë për mëtutje. Tani në momentin që po flasim, a ju kanë rikthyer jetës, kanë filluar shkollën apo diçka të tillë? Paulina thot që do të filloj shkollën, po a ditë do të thonë kur u morën pyetje, ke edhe një randër pyetje, ta do të filloj shkollën. Ajo do të fillon, por gjendja saj shpirtërore pavarësisht që provon të mbaj konformoshet që po ishte, do me thonë, me një dhimbje që në sytë saj natyrisht që e trishtimi, për shkak se kur rëfen të si e ka parë nënë në atë gjendje. Po, dhe apo i ofrohet, zonja Gashi, apo i ofrohet asistenci mjaftueshme vajzës dhe fëmijëve në përgjithësi, duke ditur që duhet kohë dhe përkraje për asistimin e tyre? Nuk i di, jo më interesu edhe në këtë drejtim, kur kena bisedu me familjarët u kella, mirë po është, i po flasëm për një kohë shumë shkurë, do me thonë, djeni javë ka ndodhë vrasja, për arsye se mendoj që du t'jepet aty në edhe ndimë sociale, po mendoj që komuna du të veproj t'ju e për dhe ndo një vendbanim, aty ku nuk ka, do me thonën, atmosferë të krimit, sepse nëse këthejen vendin ku kanë qenë, në banesën ku kanë jetu, do t'jetë ata, për ata fëmi, do t'e përkujtojnë gjithmonë tragedin. Po, në fakt, për pos për fëmijët, naturisht, si që përmendëm, duke pasur parasysh se e keni takuar në nënën e Gjulietës të premtën e kaluar, e ka marrë vetën e sa do pak, po i gjindë njerëzit afër që të ta marrë vetën e mësënjë, sa do që është tepër? Familja Ukela jënë familje madhe dhe familje që jënë shumë të lidhur me zveti, model se si funksionën një familje, kështu që ata gjithë, dhe më thonë, po i gjindë në pranë, po sa do të mujnë me të i kalu këtë dhembje, këtë tragedi nuk di. Mos të harroj të rikujtoj për mes televizionit juvë se më është paracitur organizata, së po më kujtojtë këtë moment, që u dhesh Neri Ferizi. Po nga Mitrovica. Nga Mitrovica është Neri, ka një organizata tje. E, atë qatë organizatë që e ko, edhe ajo e ka njoftu Dardanin, ja kom dhonë në numrin, Dardanu Keller, vlau në të ndjeris Gjuljeta, e ka njoftuar që shpenzimet për ditore që kur i kam, do t'i mbuloj ajo organizatë. Për arsye që mësë me ngarkuat familje, për shkak se ata dhe akështu ka një borë shumë të madhe, jenë shumë antarë të familjes, këtë që jam i njose asoj organizatës edhe vetë Nerit. Po, në fakt, me të vërtet komplimentit të më dha për Nerin dhe organizatën e saj. Zonja Gashi, dua që të pyse dhe gjithashtu për gjitha proceset gjyqësore, tashmë është dhënë një muaj, është shqiptuar një muaj para burgem për vrasjen. Po, zakonisht në posë këllëstare, kështu, i jepet një muaj ditë para burgem, mirë po kodi procedurës penale lejon që kur është në pytje rastet e rënda, si që është këtë rast vrasja, deri në një vit të mbohën në para burg personat. Ashtu që nga ajo që ka u takova me prokurorën, derisa ajo ka bu kërkesën për egzaminim, ma ndi gjukata, do me thonën, e urdëran institutin e psikiatrisë forenzike, atjet do të qëndron një kohë i pandehuri, ma ndi derisa këthejen, do me thonën, vlerësimet prej psikiatrave të psikiatrisë forenzike, ma dje veç edhe jetime tjera, marë janë pyjtje eventualet dëshmitarit, edhe prova tjera, do me thonë, si që është qështja armës, cila shko në institutin për katës, për të parë këto rasteve pro gjithë mund, do me thonë, mësa i armë përdore dhe në ndonje rast tjetër, edhe procedura hëtë timore, si që është e ngarkuar prokuria, si që parashet ligje. Kështu që mundet dheri në një vit, edhe pse kodi procedurës penale, ndër parimet themelore, thotë që në këto rastet të zhvillot procedura sa ma shpejt, edhe natyrisht qëfar do dënimi që i jep sa ma i rond edhe mënd ljoqit është një par satisfakcioni për familjen e Ukelës, për Ukela, për shkak se mjaft mënyrë të pregaditun, e ka rritun, dhe me thonën që ta kry veprën penalit të vrasjes, për shkak se Gjuljeta në atë ko ka qenë e ullur duke pikofen, që nuk kupton, asë nuk kam pas probleme para prokës, asë gjë,
edhe e ka gjuhur drejt në ball me një plum e ka. Do thot zonja Gashi, një natë më herët gjithçka ishte qetë në shtëpinë e tyre? Nuk ka qenë asnjë qetë, por nuk ka qenë sepse sipas tregimeve të vajzës së saj, ky ka qenë duke u përkujdesur për nonën e smut, domethënë, për vjerën e Gjuljetës, mirë po në përgjithësi, domethënë, kohëve të fundit Gjuljeta dhe vajza e madhe vazhdimisht kanë pas rezerva, domethënë, në raport me veprimet e tij. Po kujt i ka shku mendja që do ndodh vrasja për shkak se edhe Gjuljeta është si shumë gra tjera në Kosovë, që e bëjnë të pa mundurën për të provuar që ti te kalojnë për problemet eventuale të njëjtën gjë ka. Zonja Gashi, për çfarë ju i përmendët rezervat, çfarë sjellje ka pas Dorasi në këtë rast që i ka bërë që të gjithë sillen me rezerva ndaj tij? Mendova kohëve të fundit e përmenda nga deklarata sa fundit që pri vajzës. Nuk më mund shumë ma shumë për personalitetin e ti. Po, për arë ka pas në të një egzaminim psikologjik të ti pas. Egzaminimin psikiatrik nuk se ke ndëgju për fillimit e misionin, prokuroria ka kërku një egzaminim psikiatrik, ajo dënë ko, është procedur, e dërgoj në institutin e psikiatrisë forenzike, është institut në vete, kompetenti parapor me listë për këtë qështje, aty janë ekspertet, jepet mendimi për tre ekspertve, mandet të njëtit, vinë edhe deklarun brenda institucionit, prandaj kjo e dënë një kohë, dhe me thonë. Për shkak se shtretrit në aty janë të shumë pakët për gjitha kërkesat që kanë gjykatat e Kosovës, kështu që shpesh herë pandirvi u bie dhe të prisin. Po prejudikoj, për arsye se unë nuk jam mbrojtja e Edmond Lagjit, por jam përfaqësuesja polës dëmtuare të Gjuljeta Ukellës. Zonja Gashi, përpara se ta mbyllim gjithë këtë intervistë, ka ndonjë afat të caktuar se kur do të paraqiteni para trupit gjykues apo ka ndonjë orar të caktuar? E përmenda që në rastit kur janë personat para burg, e prokuroria tani me të me thonë e ka rolin kryesor edhe... Edhe nuk keni marrë ndonjë njoftim deri tani. Duhet ti për mbylletimet, ka rastit që e shpejton prokuroria, po ky është ajo periudha kohore, do me thonën, ne deri një vit për t'i krye timet, por sa ma shpejt që kryen, qa që është ma mirë për shkak se... për shkak gjitha rrethonave. Faleminderit shumë për kohën tuaj që u ledhe drejt për së drejti në Kosova Today. Ju urojmë punë të mbarë. Faleminderit nga ju. Fatkeqësisht ky rast është shumë i ndjeshëm edhe për mua, përveç që e kam familjar edhe për arsye se një gru, një nën është privu nga jeta, edhe as më tepër që fëmijët tani më janë, domethënë, pala më dëmtuar për shkak se përveç që do të rriten pa nën, ata do të rriten gjithmonë me brengën. Se baba i tyre ja ka privu nga jeta nëna. Të faleminderit shumë, zonja Gashi, për të kohën tuaj, në fakt, dhe këtë intervistë dhe për emisionin tonë. Uroj që drejtësia të triumfoj. Faleminderit. Më lejoni që dhe një të kthehem Ritës, sigurisht për ta falendruar për këtë paraqitje në Kosova Today dhe do e presim prap Ritën për çdo temë tjetër që trajton Arbresh Pikinfo. Rita? Faleminderit juve për ftesën. Nuk di nëse patë diçka të shtosh lidhur me këtë që folëm, apo mbase do të jemi bashkë në një temë tjetër. Jo, asgjë, mirë po vetëm mbetemi në kontakt për bashkëpunime tjera. Patjetër, Rita, do ta keni gjithmonë hapësirën në Kosova Today. Falenderojmë shumë për gjithë kontributin tuaj. Faleminderit juve. Kjo është e tëra saj për këtë bloku me një atmosferë pak më të relaksuar, i kthehemi pas marketingut.